Kalaja e Prizrenit padyshim se është një nga vendet, një nga lokalitetet më të rëndësishme për trashëgiminë tonë. Është një lokalitet i cili tërheq vizitor jo vetëm nga Kosova, por edhe të tjerë që vijnë jashtë kufijve të vendit tonë për të qëndruar për të paktën disa orë, duke marrë vëmendje edhe në rrjetet e ndryshme sociale, meqenëse se publikon fotografi, duke u shpërndarë edhe me tutje dhe duke tërhequr vëmendje potencialisht më shumë vizitorëve me tutje. Dhe kur vijnë lajme jo fort e mira nga ky lokalitet, është një gjë fatkeqe për të gjithë ne. Nuk është hera e parë që flitet për rënimet një pjese të mureve të Kalasë Prizrenit. Para disa vitesh ka pasur po kështu rënim, por ja ku po flasim edhe sot për një rënim të një pjese të murit rrethues në jug lindje të Kalasë së Prizrenit. Për të folur për këtë, kam ftuar në studio drejtorin e Institutit Arkeologjik, zotriun Enver Rexhaj. Zotri Rexhaj, faleminderit që erdhe sot. Faleminderit për ftesën. Tani, kjo pjesë e rënuar patjetër që është një lajm i keq dhe që le të them një shije të keqe edhe për institucionin tuaj apo jo? Po, gjithsesi kur ndodh diçka e papritur apo jo e këndshme apo me dome, ne nuk e mirpresim. Normalisht që kemi për detyrë me marrë edhe masat edhe rehabilitimin më pas apo rindërtimin, por nuk është qasja parë është negative, por është problemit që përmende kemi pasë edhe para 5 vite, 5 e gjysëm një ndërhyrje në një pjesë të murit të epër mbalor prej qytetit, në fakt veri perëndimor, por është sanu, kemi sanu ne, kemi bërë konservimin, restaurimin, dhe tani kemi në fakt në pjesën jug perëndimore. Apo porta ndim se hyrë se e jugë. Qartë, sepse unë e thash jugë lindje. Nuk prish punë, sepse janë ndoshta dhe informatat mujtë në rjedhin, por problemi është prej natyra, ne tash me thonë, është një problem. Kër të bojmë punë, punime, raporte, ndoshta me vjetë, në kuadrë të raportit përvesh ndërhyrjes, gërmimit, konservimit, restaurimit, shpesher paragjykojmë, apo qesim një potencial rëziku, apo rëzik potencial që mundet me ardhë gjatë një pjesë ku se kemi trajtu. Edhe kjo rast dhe delitil, kemi pas rast edhe në kështjela tjera, apo në objektet të tjera, dhe më kujtohet që 2-3 mujë, se 3-4 mujë përgjësi që i kemi tash përpat mirë gjitha këto monumentet që i përmenë e disa që në rëndësi kemi edhe përgjësit, obhesit e projekteve, dhe është një përgjësi ma hierarki, ma domethënëse dhe ma përgjësh dhënëse apo dhe marrje përgjësis, që raportojnë normal të unë drejtoria dhe une me Departament Trashëgimisë dhe me Ministrinë e Kulturës. Dhe kër i tërheshim ato të dhëna, apo mendime para prake, na kanë dalë shpesher me fatkesit të tila, por ne kemi obligim me luftu në këtë rast edhe kundër natyres. Edhe pse jemi pjesën natyres, na duhet të kuptimin praktik të profesional të luftu në kundër natyres dhe këtu problemi është i drenajimit. Po, ashtu ka thënë edhe arkeologu Shafik Gashi, i cili ka treguar në kumtesat e ti për media, se ky rënim vje si pasojë e lagështisë dhe një vrime ku ka rritur të depërtoj ujë, meqenëse se atje në Kalan e Prizrenit ka një rezervuar ujë, dhe unë mbaj mend para disa vjetësh kolegja ime Dona ka sjell një rrëfim të mrekullueshëm për Kalan e Prizrenit dhe një prej fjalëve të përdora në atë reportazh ka qenë rezervuari ujit në Kala, bombe kurdisur. Parimisht çashtu del, është një lloj tumori, kanceri, uji në trashëgimi, sepse ne konservimin, restaurimin në hapsiren e qelë, në tonë ku nuk kemi stre, duhet ta mirë mbajmë çdo vit, sepse kemi temperatura, ku më përmend disa herë, s'është tepër 20-30 gradë minus edhe plus 30, në tonë delatim, javë zakon shumë po në kuadrë të aty në lëgura që janë profesionale për konservim restaurim dhe pak pare përmanë edhe Ulpiane, në një vit në pat vërshu ujë në Ulpiane, sepse është teritori, aspekti geografik, geologjik, i tilë për përfat mirë në Ulpiane, ku kemi punu vetë poshtu dhe në Prizren, kemi bo edhe drenazhimet, sepse në pjesët e shkëmbore, normalisht që uji edhe në rafshë duhet me pas një kanal për zbrazjen, që ofse se ke ato konservanë dhe bën gabimet cilat mund të kushtojnë her pas her edhe në nëjë që edhe përgjësia duhet jetë kaptas, por pa dasht me barë fajin në institucion të tjerë, ne kemi të rashëgu atë pjesë, na atë pjesë nuk kemi pas intervenim arkeologjik, edhe është bo dykon 2003-2004 është bo një shfurje e murit, pikrish në pjesë shijet edhe vrima e gypit që deluji për qytetin dhe është mbulu si është mbulu. Në atë kohë nuk kemi qenë ne në nivelin e arritjes marveshjes me qenë pjesë edhe ne në proces, sepse ka qenë koha pak ma tjetër edhe edhim, kemi kalune për disa edhe mas koordinimet punëve, ndoshta edhe mas marveshje tjera, po jemi konë në proces zhvillimit shtetësisë edhe mujnë me thonë, do me thonë si dhopa jaskujt. Por në këtë problem, edhe pse kemi të rashëgu me Hidroregjionin, kompaninë Hidroregjioni Jugor, e kemi diskutu, kemi pas edhe shkresa, edhe kërkesa, besa dhe edhe kemi parasit ndoshta dhe shuma financiare cilat mund të bëhen, edhe kanë lobu e di para 2 vitve, drejtori i fundit, që dhaje ka të rashëgu atë gjendjet që me bo një dislosim, në ta një bartit cila punë kushtën gogja shumë. Është shumë e kushtushme me 100.000 euro edhe në bisedat verbale pa dasht me mbrojt atë apo ne apo dikon tjetër të të është e kushtushme dhe në momentin kur kemi financa, ne do ta zbatojmë atë, dimi që kemi potencial rrezik edhe ata si bombe kurdisun ose tjerat, por derisa tjetat u kemi me pas probleme, sepse nën toksor, nuk e dim ne, nuk mundemi me përcjell, edhe mirë mbajsit, për pat mirë, është du me dhonë njoftim këtë vit para 2-3 muje është arritë dhe është aprovu plani menaxhimit të Kështjellës apo Kalas, kështu që edhe me pas mirë mbajsin e të tjerë. Nën tokë nuk mundemi me përcjell ato rrymimet cilat potencialisht mujnë me qenë nën toksore derisa del problemi i hapur në atëherë, edhe kjo ndodhi, domethënë. Po flasim për një çështje pra që ju hipotetikisht edhe keni pritur se mund të ndodhë, si kurse e shpjeguat. Po të tëmë të drejten edhe që është në 2004-2005, kur kemi punu gërmimet e para pas luftës, pas 1999, kujtohet kom qenë atëherë koordinator shkencor i projektit, ma pas menaxher, o dhe që s'ka qenë Shafirgoshi, menaxher i konservimit, restaurimit tonë kohën edhe disa projekte dhe të tjera, që nënkupton ku marë përgjësit administrative, juridike, menaxhuese të tjera, derisa profesionale udhëhesi, dhe i kemi parapri pak këtyne mundësive, potenciale, sepse një sy i një profesionisti e shef paka shumë mundësin potenciale, kur nuk e kemi një mundësit shpërndarjes të ujrave apo një drenazhim, edhe ka ndohë që në Harilash, për shambull, kemi bo drenazhime në pjesë ku kemi konservu, kemi me në gjysë procesit. Më tonë kemi bo, sepse është da një shkëmbor. Normalisht një reshje e shiut mundet në një hapsin 5-6, apo 4-4 mom ledha i uj, në qofë se s'lom drenazhim, e kemi shpu murin ne, me ato lejet, ato konventa që na lejojnë, dhe kemi bo mundësin e marjes të masave preventive, mësme në orderi, po ashtu në Ulpian, që kemi pas në një vetë problem, kemi drenazhime dhe për pat mirë, sot dhe mora raportin e fundit për hirë të respektit që me qenë ma konkret, nuk kemi asë një problem. Krejta i shi që ka ra e bartë drenazhimi. Po ashtu kemi pas rastin për shambull edhe në Kalane e Novobërdës, që kemi para pop, s'pakti 3 muj, para se më në ndodhë, ajo që ka ndodhë para 3 vite dhe tash përbohen, e kemi pas një raport që kemi potencial të mundësis të tilë. Edhe duhet me marë masa, tash e vetë mja punë është e jona të qëtojnë hymin në punë profesionalet tona, ta bëjmë vlerësimin e dëmeve, pregaditimi për sanim të dëmet, rehabilitimin edhe vazhdojmë tutje. Ju e përmendet pra, sikurse thatë që keni pasur kontakte me usjellsin rajonal Hidroregjioni Jugor në Prizren që ta largojnë rezervuarin nga atje. Po, bartjen prej dislocimi, prej mrena jashtë pjesës, sepse ka vend. Tani ju përmendni këtë çështjen buxhetore, ka një kosto të lartë. Unë e kuptoj se s'mund t'ju drejtohem juve, sepse ju vetë e di 10 herë kemi raportuar kërkesat tuaja drejtuar institucioneve që të mos kursej në gjërat e tilla delikate, sepse ne mund të dim se çfarë kosto mund të ketë një veprim i tillë, po nuk mund t'i japim një vlerë financiare vetkalas së Prizrenit. Kështu që tani shumë herë mund drejtohemi edhe për të pritur vlerësim hipotetik edhe nga ana juaj. E din zyrtarët që nënshkruajnë për çështje të tilla që japin parë, e buxhetit të shtetit, se shkatrimi i trashëgimisë kulturore nuk ka kosto, nuk mund të paguhet me para. Saktë është, unë besoj që e dinë edhe raportojmë. Me tonë të drejtë nuk është vetëm instituti tash që po duam të mbrojmë. Kemi edhe Qendrën për Trashëgimi Kulturore Rajonale në Prizren. Kemi edhe Muzeun Arkeologjik poshtë, po ashtu Muzeun mbrana Kështjellës Arkeologjik. Kemi një strukturë të njerëzve, është departamenti i inspektoratit komunës edhe urbanizmit, po dhe i kulturës që kemi pas çdo herë. Është edhe ligji për zonën historike me këshilltarë. Dhe më thonë, janë një mori strukturash edhe unë besoj që institucionet e din, por problemi është në arkeologji që është ndërmarje jo profitabile. Dhe më thonë, duhet me investu për me pas mundësin me prezentu kulturën tonë, apo trashëgimin, dhe mendoj që edhe krizat paka shumë që po bohen, apo unë e këmë tonë edhe dikush mundet me u hatru prej ma shumë politikës, jo pej profesionistëve, stafit politik, edhe në ministri tanë edhe të tjerat, por si do që tjetë unë e tonë vetëm një mendim timin profesional. Ne i kemi ato obligime, ose duhet të mbajmë, edhe të marim masa derin punt, ose nuk mundemi me gjysëm, sepse edhe ne do të mbetim i pajtuar, pavarësisht sa kushton. Edhe atë që jetash, po na ndikon edhe ndrimi i shpeshti i politikës, menaxhuese, që është ministria, kabineti, ministror, këshilltar, dhe me të vërtet po ndikojnë këto programet e menaxhuese, se ne bëjmë program me tonë të drejtën e kemi vjetor, po edhe 5 vjeçar, çdo herë është një afat shkurt, një lloj strategjie, por rrethonat në Kosovë ky viti që kaloi me 100 probleme, edhe pandemia, me staf të reduktuar punëve të tjera. Do me thonë, kur të përmbledhet bruto, problemi vjen prapë te faktori financim. Nuk mundemi me financu vjetë të kompetencu pa pas një jetem me i kompenzu njerëzit. Barën fuqin fizike, kanë mbet vjetë vitin e kalum probleme dhe me i pagu punëtor fizik, që është mëkat, apo marrë në gjuhën popullore me instituti me angazhu njerëzë dhe mos me pagu, apo me pas probleme, mas andej, mos me u pagu me një vjet, apo mos me u pagu fare, kështu që nuk ndërtohen institucionet ashtu, nuk është rrugë mbara, jo nuk e kum pasat problem, deri në vitin 2000, fillimin gjysmë 2019, ndodhen do probleme në ministri, pikërisht që të ndrimet, edhe arritëm në një gjendje jo të favorshme edhe kur të lalesh me mendu, që është arritëm në atë gjendje, në dhonë e pas spjegushme, edhe me të thonë të drejtën pak ofenduse për institucionet, e marat përgjësimi vete, duke e përfshi edhe vetën, sepse unë thëmë edhe kom thonë, ne kemi kapacitetet njerëz dhe ashtë, s'kemi shumë ekspert, po që ata që i kemi për një 7-8 vite kemi bo punë të shkëlqyshme në arkeologji. Kemi arritë rezultate jashtëzakonisht mëdha, kur s'kemi pas pengesa administrative. Në pengesat administrative jemi ndalë, jemi stopua dhe është e pamundshme ti me dalë në emënin e institucionit, me angazhu njerëz, me dalë mashtrus, me të ndjek njerëzit, me të ofendu që kanë plotësisht drejt, edhe atëherë na peqesim institucioni peqet edhe qeverin në një pasqyrë jo të këndshme. Por rjedhin pa mendu dikush ndikimet që apo bohen edhe pa një përgjegjësi apo përgjigje. Unë mendoj që janë të njoftuar çdo herë edhe duhet marrim masa për mos më na u përsërit probleme. Pati i mirë në këtë rast kemi një 4 metra deri në 5 metra katror vetëm. Nuk është një dom i madh dhe pjesa e madhe është ajo fasada, nuk është muri kryesor. Çakt. Domethënë pjesa e jashtme dhe është sanimi shumë më i lehtë, materialin e kemi të njëjtin, vetëm kostoja e rikthimit, përforcimit konservuese dhe ajo është një fatkeqësi. Domethënë s'është mirë që na ka ndodhur, por e kemi materialin adekuat, duhet ndërhyjmë prej pjesës së mbrëmshme, duhet të intervenojmë me një gyp të drenazhimit gjithsesi. Se kemi rastin që përmenda edhe ma herët, për shkak që s'ka pas drenazhim, ka kullon uja, por rrjedh uji, ajo dikon duhet me mbështetë dhe gjen pikën më dobët, sepse është një fjalë popullore, ujin edhe zjarrin sunin dal. Dhe tani drenazhimi po mbetet një çështje që ju disa herë e përmendet në kuadër kësaj bisede, e përmendet punën që e lavdruat në Kalane Harilaçit, që është bërë pikërisht te drenazhimi për të parandaluar dëmet shkaktuara nga shiu apo nga vërshimet, por në Prizren nuk është bërë drenazhimi si duhet, pse nuk është bërë nëse ju e dini se pikërisht për këtë çështje ndodhin problemet e kësaj natyre? Është bërë në pjesë ku kemi punuar. Domethënë kemi punuar në ato pjesë ku ka qenë domosdoshmëria me punuar. Ne mund të dikush e kemi kry gërmimin arkeologjik në kështjell Kala, por nuk është kry gërmimi arkeologjik. Është procesi lasht, i ngadalshëm, ka shtresa, dhe në ato pika ku ne kemi pas domosdoshmëri për intervenim, kemi intervenu, na kanë me disa pika cilat janë të evidentuar që duhet gradualisht me i punu, gërmimi më pas edhe ndërhyrjet edhe jo krejt kemi bërë dhe drenazhime, sepse është një hapësirë goxha e madhe, po ashtu edhe në Harilaç, pjesë ku kemi punuar është bërë drenazhimi, pjesë ku kemi mbet, apo kemi trashëguar gjendjen e një konservimi paraprak që ka pas vrejtje, edhe ato normalisht e kemi trashëguar përgjithësia na jetë nëse institucion. Mirë por duhet me raportuar që ashtu gjendje që është reale, pa ikë përgjithësive. Edhe në Novobord, në pjesë ku kemi punu, disa kemi bo intervenime me drenazhim, disa pjesë kanë betë edhe ato në qasje herët avon, duhet me ndërhyjnë, qoftë se nuk dojme me pas problemet të tila, sepse uji me dëvërtet në ato viset shkëmbore dhe ku ka rënim apo rënjet lirë, a i dikun duhet me shpërty. Kështu, kër e bon rrugën, ti e bon me ato regullat profesionale, parashikon, e skican, e bën dokumentimin. Ju keni planet të tila, do më thonë, gjithçka mbetet vetëm te financimi nga ana shtetit? Mbetet te financimi dhe mbetet në periudën kronologjike, sepse unë e shpeshherë muj me tinglu e ronë, por kemi rase kur në arkeologji në një sond, grop, 4 me 4, 2-3 metra, harxhojmë kohë një muj e gjysëm, sepse duhet procesi është ashin nga dalshë, i nga dalë shumë, aqë i kushtushëm sa që duhet me bo krejt vizatimin e aty në shtresa dhe gjdo gjetje me marë masat e ato jënë procese që jënë kriteret të procesit arkeologjik dhe edhe koha, duhet koha, procesi kohë. Ne mendojmë që do të vazhdojmë edhe me vitet tona edhe në këto objekte ku kemi intervenu ma shumë, domosdoshmërisht nuk mund të themi kur që ka përfundu gërmimi arkeologjik edhe ndërmarrja, sepse kemi shtresat mureve ose nën mureve, shtresa ma hershme antike, edhe në Prizren ku duhet ta bëjmë studimin. Tani, vetë ky ujë që, do më thënë, me qenë se ka një rezervuar dhe lagështi rreth rrotull, natyrshëm vije një pyetje nga dikush që nuk ka shumë njohuri se si shkojnë këto punë të gërmimeve, a dëmton trashëgimin artefakte nëse ka 9 që s'janë gërmuar ende? 9 ma pak se vetë dheu, natyra e ruan atë që thojnë atë fatmirësisht që shumë potencial tonin, mos me thonë me shumë pak ne kemi punu me 80-90% e ruan vetë natyra. Toka edhe te hekuri po, mund të korodon, hekurat, legurat tjera, bakri, bronzi, hekuri, përveçarit, argjendit që janë legura që nuk ato mund të përfshien, ceramika jo, nuk ka probleme dhe artefakte tjera, por potenciali është i madhë, institucionet janë me ato kapacitetet të punu, aqë sa kanë mundësia dhe mbështetje prej institucioni hierarkisë dhe Tash kemi bërë disa evidentime, kanë qenë me kohë, edhe si qytetar çdo kush që e shef një dom mundet me gjujt barën në Institutin Arkeologjik, normalisht aty i bjen sepse ai nuk është profesionist me shpjegoj gjanat sikur ne edhe me i ditë, edhe ne nuk i ikim asaj përgjësie në asnjë formë, nuk komik as në rastin e Novobërdës kur kemi pas edhe atje probleme pash me fasadën, jo me pati i madhështi me strukturat e mureve që në 3-4 metra nuk kemi rënime apo rënje sepse ajo është kosto tjetër edhe ndërhyrje tjetër. Këto vizurat e jashtë me fasadat mund të kthehen është po ai material normal, kosto edhe kohë, sepse edhe koha është një faktor i cili nuk është normale në programin e punës. Një viti me humeni çështje që se kemi pas planifikuar dhe problemet e rrjedhin, por ne do të bëjmë çmos që ta sanojmë edhe sanimi që është bërë më herët në pikërisht në Kështjell apo Kalaja e Prizrenit ka qenë shumë i suksesshëm. Kemi marrë ndërmarrjen e largimit të ujit, sepse këtu në këtë rast nuk bën me thonë vetëm rezervuari, por çajo pikë e tërheq edhe ujin që vjen brenda hapsinës Kalas, një pjesë, edhe vetë në aspektin natural rënja shkon andej. Dhe më tonë, është njëni prej akterve, i dyti tjetra dhe duhet me bolë gjithsesi ndërhyrjen për ndryshim, kemi edhe pjesë të tjera ku ne nuk i dimi ato kanale sa janë hape dhe vetëm kur shpërthen atëherë. Po, sigurisht kemi gjendjen e tani kam përshtypjen se ju filluat të flisni, po më duket se unë ju ndërpreva. Çfarë do të ndodhë? Do ta rregulloni atë pjesë ku u bë ky rënim? Po, gjithsesi kemi obligim, materiali është po ai do të kthehet, mundësisht do të se ekspertët apo artizanët, mjeshtrit e gurit, ata që i kemi me përvojë, konservatorë, restauratorë, edhe pozitën e gurit, palimet afërsisht i qëllojnë me përvojën e tyne, që unë nuk e di atë punë, por kanë përvojë edhe duhet me marë masa gjithsesi për forcimit, sanimit, apo ndërhyrjes konservuese, restauruese të asaj pjese me potencialin shtesë që të bëjmë një drenazhim, që ato shtypje, presionit të ujit, të dy sistemeve, edhe natural që rrjedh, edhe të mundësisë të hidroregjionit apo sistemit të isjelësit, të kemi parasysh. Mas në ndodhë prapë me dalë, prapë më arsytu që së është vodë, më tonë. Tani, të flasim në përgjithësi, unë bajmend para 6 vjetësh ndoshta, në një bised pikërisht për tema të kësaj natyre, ma pa të thënë një fjalë që më kam betur në mendje deri më tani. Pa të thënë, ndonjëherë është më mirë të lihen pa gërmuar, të ruaj toka ashtu si kur i ka ruajtur për mijëra vjet. Mos i nxjerrim në sipërfaqe të na shkatrohen. Por e di që javëve të fundit, në fund pak para vitit të ri, Dona ka vizituar Kalanë e Pogragjes, edhe aty të Deçanit. E kemi kala të tilla që nuk e kanë parë dorën në shtetet, për arsye çfarë do qofshin ato. Dhe në këtë sens jepet përshtypje se ato mbeten më të rrezikuarat. Janë të rrezikuara apo natyra ka bërë çka ka pasur të bëjë deri më tash? Në këtë Deçanit nuk kemi pas intervenime, derisa në Pogrash kemi pas edhe konservime, intervenime, është hapë dhe rruga, bashkëpunim edhe me komunë, ka pas një investim mirë, po pati i keq është 3 vite s'kemi pas mundësi më as qendrës, është qendra rajonale, jam në kontakt me drejtorin. Dhe për arkeologjinë ne bashkëpunojmë edhe me qendrat për trashëgimi si qendra, normale edhe me drejtoritë për kulturë, urbanizëm apo me komuna, që kemi mjaft përvojë, edhe problemi është që 3 vite kur nuk merr masa mirëmbajtjeje apo monitorim apo vëzhgim problemeve mas çdo dimri, sidomos kur kemi borë, akull, ngrisa, ujë, atëherë mund të rritën domet, edhe atje vegetacionin au ka rritë shumë. Disa pika konservimit, restaurimit që jenë botë fundit në vitet 2019, në Pogragj është fjala, në Deçan Belle nuk kemi prejtë, në tonë është rast tjetër edhe ajo është qatë gjendje që shë karujnë natyra në këtë me intervenim dhe në qovë se nuk marim osa kemi me pasë edhe më tutje dëme, sepse është bon një konservim edhe ato duhet mirëmbohet. edhe është një problem kur nuk e prek ti murin më herët, ai rrin në çat formë natyrale, por kur ti e pastron apo e shliron për konservim, restaurim, ndërhyrje, më pas nuk e mban kronologji, atëherë ti je shkaktari mund shumë i dëmshëm. Pra faktori njeri mund të jetë po ka çit dëmshëm në shkatrim. Institucioni përgjegjës kur nuk ka mundësi me mirëmbajt. Edhe në këto raste unë kam raportu edhe muj me thonë që një vit të gjysmë unë s'ko mujt as me shku me ekipe, me këshyrë gjendje në disa prej monumenteve trashëgimisë arkeologjike, se në çfarë gjendje janë në pamundësi të veturave apo problemeve administrative që një vit më në ministri shpresojmë këtë vit. S'kemi pas edhe llogari rrjedhës apo mjete financiare më shkurt, këtë vit shpresojmë një kod buxhetor ka fillu me u apliku ende s'ka hyrë edhe tash nuk kemi pare për momentin. Tash e kemi një problem. Ne sërëbojmë projektin, ne marim grupin e krijon se ne duhet prapë të intervenojmë me gjetë mjetet financiare për intervenim fizik, sepse është e domosdoshme. Konkretisht për Prizrenin, ka një përllogaritje të shpejtë sa mund të kushtoj? Nuk mundet me kushtu shumë, sepse ato maksimum mund tjetë një apo dy konservatorë që kanë eksperiencë, edhe mjeshtër të gurit zakonisht marim, edhe ata bashkë veprojnë, edhe udhëhecin e kemi ato. Domethënë ajo nuk ka shpenzime financiare, edhe disa punëtor fizik. Domethënë nuk besoj që është ndërmarrje e madhe dhe kosto financiare shumë e madhe. Më shumë i disa 10.000 euro. Jo, nuk shumë, ajo shumë pak, sepse kemi materialin. Domethënë na nevojitet vetëm repromateriale apo llaçi që edhe komponentat edhe çaj stafi fizik sëllin ne nuk e keme duhet me angazhu, sepse konservatorët për fatin e kesh na duhet i kemi jashtë institucioneve ata të mirë. 2-3 çaj kemi në mrena janë shpëndonë për institucione, po në teren, sepse konservatori është një lloj artizani, mjeshtri. Nuk mundemi ne me shqit pa atë kostën financiare, punët e veprimtarisë, shpenzimet e terenit, sepse s'de laskush. Janë shpenzimet para pa me çdo kun në regullat e lëmis, specifike, dhe me ato kemi problem, edhe 200 euro ose duhet me gjetë, ose mundesh me mbet një veprimtari pa kry. Shpresojmë këtë vetë që të organizohemi, të kemi një, përpara kemi pas një fond emergjence, deri në 2017, në afërsisht 670.000 euro, në varësisht prej vitit, buxhetit, që ka qenë shumë i mirë, edhe nuk kemi pas problemet këti loj më u bloku për 500 euro, 1000 euro, 200 euro, apo 10.000. Edhe kemi vepru këtë vit, kemi një pjesë të fondit që është nda për mes këti kodit, është proces tani dhe duhet me këshyrë për programit, nuk është i parapama i fondi emergjensës, të ne po, por jo i aprovuam dhe ne duhet gjindemi si të mundemi të parashikojme dhe ato një mundësi. Po, pra nuk ka një kohë të paracaktuar, kur ju thuani se do të kryhet restaurim? Për momentin nuk mundemi, sepse më varemi prej shumë faktorve. Krejt mundemi me organizu punën edhe ekspertet. Për sa kohë, nëse nuk intervenohet, mund ketë rënim të pjesëve të tjera atyre të rënë? Se vazhdon vërshimi, apo vazhdon lakështia që pritet edhe muj shkurt si në basë ndëgjimit të këtyne meteorologëve, ka me pas, ka me qenë edhe aj me shi apo me reshje dëbore, që përse s'marim masa mund t'na rritet domi. Me gjithë se tash aj shpërthimi shkon, po normalisht kur ka një vërshim, një potencial tjetër, prap mundet edhe naj pjesë, apo edhe një kubik, apo dy gurt naj qëtë, dhe më dhe në arrit kostën e ndërhyrjes, edhe në vështërësën nërmarjen që sa ma shpejt ndërhyjmë ajo duhet dëbohet, ne edhe e sanojmë atë dëmë të mund shumë. Tani me shpresë që me qenë se jemi në fushatë dhe politikanët intervenojnë shpejt se e pasurojnë si vinë. Besoj që po edhe me tonë të drejten onë, si qytetarë, shpresoj që në Ministrinë e Kulturës të vinë njerëzit që e njopin problemin e trashëgimisë, që e dinë, e ndjejnë pak ma shumë, e përjetojnë, edhe me ministrën tash aktuale Vlora Dumosh, pikrish ka qene e kahjes apo përvojës trashëgimi dhe kemi arrit disa marrëveshje të këndshme, sepse unë mendoj për vete, një njeri që nuk e don një profesion është problem me bind. sepse edhe kom një thënje, kur një minister nuk është i pushës përka se këtë i ka këshiltarët, ose këshiltarët mujnë me orientu jashtë atë qëndrimeve tona, apo ka probleme që jemi na kanë dalë nëpër kohë, sepse kam disa vjetë përvoj punë dhe kam pas kontakte relativisht mira, po dhe problematike me rastin e menaxhimit apo realizimit të programit vjetor të punëve. Unë uroj që të flasim një herë tjetër për plane konkrete në drejtim të përmirësimit të situatës dhe e di që ju vullnetin e keni të plot, por le të krijohen mundësit. Falenderoj shumë zoti Rexhaj. Edhe për ju, ne jemi optimistë, pavarësisht jam një luftëtar për me arrit programet punës, pavarësisht gjitha problemet, edhe jam optimist që do të arrijmë, sepse kemi potencial me arrit, edhe kemi njerëz të përgatitur për me arrit, me mbrojt atë çka mundet me mbrojt. Uroj suksese, faleminderit shumë. Të nderuar miq, duke fol pikërisht për këtë ngjarje në Prizren, pra është një pjesë e murit të Kalaja e Prizrenit që u rënua dhe ne e lam kështu një titull me pikpyetje, por që të shqetëson apo na shkatrohet trashëgimia dhe për këtë patjetër duhet që institucionet kompetente, ata që nënshkruajnë parat që ta hapin kuletën, janë paratë e shtetit për të ruajtur vetë ato që kemi trashëguar dhe për të mburur më pas ndaj pjesës tjetër të botës, tregojmë se çfarë kemi trashëguar dhe si kemi arritur ta ruajmë, pa lënë që ajo të na shkatrohet. Parimisht problemet nuk bën ti lëmanash, t'ju ikim atyre, por duhet të merremi konkretisht. E ndonjëherë është e rëndësishme që edhe të pushojmë, të tërhiqemi për të larguar stresin, veçanërisht kur jemi në pandemi. Në kuptimin e largimit të stresit, Komuna e Suharekës ka vepruar mirë, afër qendrës kryesore të mjekësisë familjare, atje ka hapur një qendër atraktive për të moshuarit veçanërisht, e cila njihet, le të themi, qëndrim ditor për personat e moshuar, veçanërisht për pensionistët. Një ambient i ngrohtë dhe argëtues që këta të moshuar e kalojnë kohën në këtë qendër, të cilën thonë se ishte vërtet e qelluar. Një rrëfim vërtet i këndshëm nga kolegja ime Qëndresa Kadriu. Komuna e Suharekës tash e disa ditë ka hapur qendrën kreative për moshat më të vjetra, e cila i plotëson të gjitha kushtet për argëtim dhe kohë të lirë të kësaj kategorie. Ndonë se në këtë ambient nuk ishte shumë persona, bizotronte një atmosferë teje të dashur dhe argëtuese. Lojrat e ndryshme të cilat komuna i kishte dhuruar për ta, se që shtonin edhe më shumë buzëqeshjen tek këta persona. Edhe pse miq në jetën reale, kur vije puna tek loja e shahut, gjërat se që ndryshojnë. Përveç argëtimit që është pjesa kryesore në këtë qendër, të moshuarit duket se duan fitoren në këtë lojë shahu. Ata për të cilët edhe kjo qendër kreative u ndërtuan nuk hezituan të flasin para kamerës son, e të tregojnë se sa të lumtur e të kënaqur ndjehen, kur bashkarisht mblidhen dhe kalojnë një pjesë të kohës së tyre. Këtu në kohën e lirë e shfrytëzojmë që këtu me shok takohemi, bisedojmë, luajmë shah. Ndonjëherë kjo i falenderojmë komunës që na ka mundsuar këtë pushimore që ta hupim kohën e lirë këtu, për ndryshe mirë, nuk është keq, mirë, qëndrojmë mirë këtu, luajmë me shokë, takohemi, bisedojmë, shkëmbejmë mendimet, tash është koha dhe zgjedhje, tash më shumë ti aty, por në tomi, kështu që mirë kalojmë, mirë, nuk është keq, nuk është keq. Po momentalisht jemi barabar. Po, pas fituar në lojë, fitova unë një, edhe tash jemi barabar. Për moshat e moshuara kena shumë mirë mendimin, e kalojmë kohën e lirë këto, bisedojmë me shoqni, e kalojmë kohën të lujtë shah, kështu se mirë është, mëreko dhe jashtë. Kalojmë që shtu, dalim, dhim që të unë, s'kemi pleqë me naja atje të shpia, cilu, hadë shkojnë të pesnirë. Për Muslesylën, kjo ishte hera e parë që ndodhej këtu. Ai tha se kjo është një projekt i qelluar nga komuna, duke shtuar se po ndihej mjaft mirë nën shoqërimin e shokëve të rinj, të cilët i njohu këtu. Era këtu po ata punë që të bër, diçka me kry do punë në komunë dhe u ktheva çtoj poshtë do shok, se këm punu përpara në Ballkan, e kështu kanë do shok këtu. Edhe më dhanë përshtypje që poshtë lushase tash mohota spako, ne spako rgol. Unë alëm qëto pak paluj me do shok. Pa shpërdzoni kohën e lirë? Po, se unë në vërtet jetoj në Gjermani që një... Po lujmë më shatartë dhe qështu po kënaqemi. Projekt ky i cili ka filluar para 2 viteve, tani më është përfunduar e gëzohet nga të gjithë personat e moshuar, qofshin apo jo të pensionuar. Zëdhënësi i komunës së Suharekës, Reshat Reshitaj, na tregoi se si lindi ideja për realizimin e këtij projekti dhe si po qëndron tani. Ky projekt, do thotë, ideja e projektit ka qenë kryetare të komunës, të përbarim Arrëmaj, për arsyen sepse tashmë veç të moshuarit është një kategori që po besoj që pak janë lënë anash, kanë nevojë për mbështetje, edhe kështu e kanë është formuar këtë qendër dhe është një lokal shumë i mirë, atraktiv, i plotson të gjitha kushtet. Në ditën kur është bërë urimi, është thënë se këtu mas pakti do të kalojnë rreth 2000 vetë, jo për njerëz, atë nuk ka hapësirë vërdim, për gjithë, po kanë mundësi, domethënë nuk është vetëm me pensionerëve, është edhe personat më shumë, edhe ata që nuk kanë pension, edhe ata që çdo kush që ndi vetëm të vetmuar ka mundësi me shkuar. Deri më tash, do thotë, deri në momentin prej kur ka filluar dhe u bë përurimi diku rreth 55000 euro, mjetet këto të ndarën nga buxheti i komunës, do thotë me forca vetë komuna e ka bë. Gjithsesi sepse aty është rregulluar një ambient i jashtëm, do t'jetë dhe një fontan që do t'i arptoj në një farë mënyrë edhe do t'i josh gjithë ata që vinë edhe që ndrojnë gjatë ditës aty. Edhe është një mirë sepse është shumë afër vizavish qendrës mjekësore të mjekësisë familjare që ka më fësë në Suharekë, për çdo rast personat e moshuar ndoshta kanë nevojë për një ndihmë, një ndërhyrje të shpejtë kështu, dhe janë shumë afër, domethënë nuk i kanë ndoshta 15-20 metra njëra me tjetrën, domethënë. Sipas zëdhënësit Reshitaj, realizimi i kësaj qendre kreative nuk ka qenë i lehtë, nga se është punuar brenda dhe jashtë objektit. Nuk ka qenë edhe lehtë, ndoshta sepse ka pas mërmetim të brendshëm, të jashtëm, siç e thash, sigurim të inventarit dhe kështu na ka marrë kohë, po megjithatë në fund ka dalë shumë e bukur dhe personat e moshuar janë dalë shumë të kënaqur. Bile atë ditë në rastin e burimit ka marrë kryetari edhe një 2-3 mirënjohje nga ata për shkak se është kujdes, e kanë një mini bifet vogël, kanë lojnë atraksione, kështu dhe besoj që do të kalojnë shumë bukur. Unë besoj që e kanë pritur të gjithë mirë, sepse çdo gjë që punohet mirë nuk ka pas një farë reagimi, se jemi mësuar çdo provurim që bëhet ka reagime të subjekteve ndryshme politike, edhe pse pak para fillimit të fushatës ka qenë, mirë po nuk kemi një reagim të tillë, sepse çdo gjë është bërë me kujdes, është bërë për të mirën e një kategorie, siç e thash më herët, që pak është lënë anash, domethënë moshuarve. Kujtojmë se në komunën e Suharekës, krahas qëndrimit ditor, me ndihmën e shumë bamirësve, është hapur edhe shtëpia e të moshuarve, e cila po cilësohet si më e madhja në Ballkan.